Krijimi I fajlave. E hapim një program. Në rastin tonë klikojmë në Start, All Programs, e kemi veglat dhe tash vina deri te Notepad. E hapëm editorin e tekstit më të thjeshtë që ekziston në kompjuter, e shkruajmë këtu: sot kam ligjërata me vitin e parë. I thona file, save. Në hapot dritarja për me arkivue dokumentin tonë. Arkivimi bëhet në vendin e propozuar My Documents, supozohet se të arkivojmë në këtë vend, IPOT emri. Ushtrimi, pjandrojnë emrin, text dokument, pra pashtesa është TXT dhe I thona save dhe në arkivu dokumenti janë. Në qoftë se e mbyllim dritarën e programit Notepad, shkojmë në My Documents, klikojmë 2 herë, e shohim se këtu na është krijuar fajli jon ushtrimi I cili paraqet tekst dokumentin. Klikojmë 2 herë dhe na hapet fajli jon ose dokumenti jon të cilin e kemi krijuar në Word në Notepad, domethënë e kemi të krijuar. Kjo vlen edhe për programet tjerë, domethënë krijimi I tyre.